Ruben Saraiva sot ka denoncuar edhe një fakt tjetër, ka denoncuar diskriminimin që atij po i bëhet në ambientet e paraburgimit, një diskriminim që po zgjat rreth mbi 2 vite. Ai ka denoncuar diskriminimin e drejtorisë së burgjeve dhe vazhdon që të jetë në një izolim total. Ju e dini çdo thot izolim, pa patur asnjë kontakt me asnjë person dhe ka denoncuar këtë fakt. Kështu që edhe një herë tjetër gjej rastin me anë të medias me ju që ta denoncojmë edhe një fakt tjetër dhe kjo nuk vjen rastësisht ky lloj diskriminimi që i bëhet Ruben Saraivës, vjen për arsye që prokuroria nuk ka prova dhe detyron atë që ai të jetë në pozita të tilla, të pabarabarta diskriminuese, që nesër të ketë një dëshmitar ose një bashkëpunëtor të pa të drejtësie. Por gjithsesi ne jemi këtu dhe presim pafajësi për Ruben Saraivën. Provat që nuk janë provat organit procedurës, sepse organit procedurës nuk ka si provë. Provat e tyre janë vetëm pamjet, pra hyrjet, daljet në Shqipëri, janë pamje filmike të cilat nuk vërtetojnë asnjëra prej tyre as me motor, as në ambiente, pra në vendin e ngjarjes, që të identifikohet Ruben Saraiva si vrasës. Po, ai thot kam qenë në Shqipëri, kam njohur me shqiptar, por nuk kam lidhje me vrasjen. Dhe vetë prokuroria nuk e provon në mënyrë direkte, në mënyrë shkencore, por te çdo dyshimi të arsyeshëm bazuar mbi prova, jo për te dyshimi të arsyeshëm sepse bindet prokuroria, por bazuar mbi disa prova. Unë i kam referuar sot vendimet e gjykatave shqiptare dhe gjykatës evropiane të drejta e njeriut për të tilla raste, ku shumë qytetarë evropian në të tilla raste të ngjashme kanë përfituar pafajësi. Tani ne nuk mund t'i japim dot, i thash dhe gjykatës, nuk mund t'i japim drejtësisë një të pafajshëm, një fajtor të pafajshëm.